Është mbajtur në Tiranë konferenca dyditore ndërkombëtare për prezantimin e zbulimeve më të fundit arkeologjike të mbarë trevave ku jetojnë shqiptarët. Studiuesit kanë prezantuar zbulime që nga shekulli 6 para Krishtit në trevat e Ilirisë më gjerë, siç janë zbulimet në Ulpian apo pallatet e Agronit e të Teutos, siç pohon arkeologu Luan Përzhita. Zbulimet e fundit që ne sot po shpalosim vijnë kryesisht nga fusha e prehistorisë. Në territorin e Kosovës kemi një sër grëmimesh të reja, të cilat çdo ditë më tepër po japin një panoram krejt të rreth asaj që është njohur sidomos në disa qytete kryesore të antikitetit. Në Malinezi, zbulimet e reja lidhen me kërkimet që janë bërë kryesisht në Rizon, është një qendër afër Kotorit, ku pretendohet nga kërkuesit që janë gjetur pallatet mbretërore të Agronit dhe të Utës. Konferenca e titulluar Risi Arkeologjike nga Trevat Shqiptare është kthyer në një tribunë të tezave nga më të debatueshmet. Arkeologu i njohur Maqedonas Mixhait Pollozhani flet për zbulimin e 6 helmetave ilire, të cilat sipas tij konfirmojnë originalitetin ilirik në zonën e Ohrit dhe s'mund të quhen maqedonase. Një ekspeditë zorri 6 përkrenare dhe ato përkrenare arkeologët i ndërlidhin me përkrenare që janë zbuluar në varrezën tumulare të Trebenishtit. Kur në Maqedoni po insistohet dhe po tentohet që të futet një emërtim i ri, do të thënë e anashkalojnë emërtimin përkrenare ilire dhe ato më shumë i japin përparësi nocionit apo emërtimit që ka të bëjë me tipin e përkrenareve greko-maqedonase. Ndërsa Skënder Muçaj nuk përcakton një kufi të prerë të prodhimit të këtyre helmetave, sepse sipas tij, qytetërimet nuk kanë pasur kufin të prerë. Përdoret edhe termi ilir, por përdoret edhe termi maqedon, edhe nuk mund ti ndaj me këto ose mburoja prapë që themi iliro-maqedonase. Ishin territori përbashkët. Konferenca arkeologjike u mbajt këtë të hënë dhe do të vijojë zhvillimet edhe ditën e martë në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë.